Përshëndetje njerëz, u kthim me video tjetër. Let's go, kështu vazhdojmë. Na këtë herë kena me vazhdu me video tjetër. Këtë herë është një video pak më ndryshe se kena me këqyrë një video kena me bo. Hej njerëz, qka në qëfëse i kësha thonën? Hej njerëz, qka në qëfëse i kësha thonë që kjo nuk është e gjirume me GoPro, po është loj. Ja, po. Është loj, është e bu me pe, e ka emrin UNRECORD, edhe ka me dojlë shumë shpejt. Ka me dojlë shumë shpejt, edhe të këshyrëm rri të bojmë trailer, të këshyrëm trailerin, edhe do më thonë jemi i video review, shu që të shofim njerës. Është të duk shumë fort, pjesa fanë ndryqimi e kanë bu. Dhe me thonë është të dukë shumë farë. Shots fired! Shots fired! Po farë njerës për duket. Dhe me thonë njerës është të dukë si jone më që me marë GoPro-në edhe me marë me inqizu, dhe me thonë vetën direkt që aty. Dhe me thonë qaqë farë të të dukë tënë. Njerës është në ekstremë shumë farë të dukë, ha? Dhe me thonë po duket shumë farë. Qyrom të ashtë edhe pjesë tjera, do me thonë. Ku njerë. Po fort e kam bëllë pjesa e ndryqimit, edhe pjesa këto e pjesa e gurëve, po duke do me thonë. Po reale për doke njerëza. Ku që pjesa ardhë. O njerë lujta. Ku njerë lujta nëra. Dhe më thonë pjesa e bërë pjetë livritin së shanë, dhe më thonë pjesa e shanë gjerit. Këto po do këtë shumë fërë, dhe më thonë po do këtë si më konë për e me edhe pjesa. Edhe pjesa kur po gjunë që po dalin plumat anash o të do këtë shumë fërë. Êshtë si për e me po do këtë, dhe më thonë si me marë me inqizu me GoPro që shtasha njëra. Dhe me marë me luftu me armë me gjumë në altë i ashtë. Në ekstremë shumë fërë, a? Së rëzisht një. Po reale po doket. Krejt do me thonë që ka që ke. Njerës për di që me thonë. Do me thonë në gjdo sen në këtë në qëto të më pëlqy. Do me thonë pjesa e maspori, pjesa e armës që shpo duke, pjesa e grafika maspori, tani arma shpo duke, pjesa e ndrimit shanxerit, pjesa ku po luftojnë me njerëzit. Do me thonë për duke edhe pjesa e rëzimi ty në për duke shumë e real. Do më thonë, po duket në ekstrem reale, si me marë edhe me luftu që aty për që aty, do më thonë edhe me myt njërin. Do më thonë, është të duk shumë si për i me. Do më thonë, muj me thonë që është loja ma ofër realitetit që e kumpona i herë, edhe shpresoj që në qëfëse ka me dojt që ke loj, që ka me loj, në qëfëse ka me dojt për shumë për sëni ose për në i sen, do më thonë, në qëfëse ka me dojt për sëni, ka më konë, besoj që ka me bleje, si të del, në qëpëse mëj, dhe më thonë si të vjen këtë të na, dhe më thonë si të buhet market, unë ka me mujtë me bleje, ose edhe në kompjuter që është e bleje edhe në kompjuter pa problem, edhe
kam jo tregu kur deloja për shembull qysh mu ka do këtë, bësa ja dhe bëj video, sigurt, si del që kjo loj, do me thonë, me nëzis për presëm, edhe për këtë ju që po thoni për shembull është rren, e ka qitë në Twitter, do me thonë faqa që e ka kri lojnë, ka tregu e disa pjesë që shë ka në maru, kështë që ato pjesë bim por, që për shembull më nëzme thonë dikosh jo është rren, ose e kanë bu me, do me thonë këtë është të bu me kompjuter, edhe do të thonë çashtë. Pra njerëz mendoj që ka çke video për sot, mos harroni me bëu like, subscribe, share videon edhe shihni video të tjera.